Pas 6 vitesh, strukturat e hetimit në drejturinë vendore të policisë Lezhë në bashkëpunim me prokurorinë kanë arritur të zbardhin vrasjen e ish-drejtorit të operatorit të shpërndarjes së energjisë elektrike për veriun Samir Jaku dhe plagosin e shtetasit Gjergj Sprenga. Ngjarja ndodhur më 9 shtator të vitit 2016 në një lokal në qendër të Rrëshenit. Në lidhje me këtë ngjarje është arrestuar shtetasi Dorian Keçi, 40 vjeç, lindur në Kurbin dhe banues në Kruj, dhe sipas policisë krimin e ka kryer në bashkëpunim me persona të tjerë, ndërsa porositi si dyshohet të jenë një grup i strukturuar kriminal që operon në qarkun e Lezhës. Si rezultati i gjithë veprimeve hetimore të kryera dhe bashkëpunimit intensiv me Institutin e Policisë Shkencore për ekzaminimet laboratorike të prova të sekuestruar në vendngjarje, si dhe marrjes së çdo dëshmie të mundshme me interes për hetimin, vlerësimit çdo informacioni për identifikimin e autorëve dhe zbardhjen e ngjarjes, strukturat hetimore drejtorisë policore të vendore të policisë Lezhë zhvilluan operacionin policor të koduar Gjurma, në kuadër të cilit u bë kapja dhe ndalimi i shtetasit DK, 40 vjeç, lindur në Kurbin dhe banues në Kruj. Ky shtetas, në bashkëpunim me shtetas të tjerë, dyshohet se ka kryer krimin e vrasjes së shtetasit Samir Jaku kundrejt pagesës. Porositësit e vrasjes dyshohet të jenë një grup i strukturuar kriminal që vepron në qarkun Lezhë, tashmë të identifikuar dhe nën hetim nga ana e policisë. Për shkak të cilësisë së hetimit dhe të ruajtjes së sekretit hetimor, nuk mund bëjmë publike të dhëna të tjera për këtë çështje. Gjatë kontrollit të ushtruar në banesën e shtetasit ndaluar DK, në kuadër të operacionit policor Gjurma, janë gjetur dhe sekuestruar në cilësinë e provës materiale 21 aparate celular dhe 6 mbajtëse të karta e SIM. Zbardhja kësaj ngjarje, e cila tronditi Rrëshenin në vitin 2016, u bë fal ekzaminimeve laboratorike të provave të sekuestruara në vendin e ngjarjes, ndërsa po punohet për identifikimin dhe kapjen e personave të tjerë të përfshirë në këtë krim.